Bitch. Fal bedru. Qa po bo këtu? Që dalam jam të i këshu këtu në internet. Kujna ti pikal dhe lojme? Kujna? Qka ajo në lojme kjo zejnë e pik të ja ki që ardë dënë në Facebook? Ha? O... Qa fahria këtu? O shpyrt. Qka? Ty du shumë në. Për leti këtu më du shumë në i këni. Qka jam këtu sene? Këtu jam të shumë në internet, o shpyrt e jam. Po është do ti? Se ti shpim ke bo. Po të ko që pëse pjallë që në dhe dënë të atyde? Jo bre dru në ka shtë e nga bëm është. Që të prish, që të prish, e të prish. Oh, të prish. A një të thirë? Thirë më reve? Që po t'i thirë e une? Aha. Këta pipa kuj që to se këti thirë. Abdullaj në telefon, Udlani? Abdullaj? Jo, me V, si këta me V jenë matral, avdula. Mu ka prish interneti. A e mri juaj? Beq Kosova. Beq Kosova. Adresa juaj? Salit Cuci, pa numër. Zëdria, e keni modemi lëz? Po, e kemi lëz. Sa drita e keni lëz? Dy drita, njën koridor, një gjizën tijë.